Takimi i parë mes kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kreut të AK-s Ramush Haradina i pas lirimit të tij nga gjykata e Hagës nuk përfundoi me arritjen e ndonjë marrëveshje për një koalicion mes PDK-s dhe AK-s. Pavarësisht spekulimeve të ditëve të fundit në media për bisedime rreth koalicionit, asnjëri nga bashkëbiseduesit nuk njoftoi se koalicioni ishte një nga çështjet e diskutuara gjatë takimit në selinë e PDK-s. Kreu i qeverisë dhe ai i AK-s deklaruan pas takimit se kishin biseduar për temat aktuale në vend, dialogun Prishtinë-Beograd për reformën zgjedhore dhe për procesin integrues të vendit. I pyetur nga gazetarët nëse ishte i gatshëm të linte postin e kryeministrit për një koalicion me AK-n, kryeministri Thaçi e shmangu përgjigjen. Alianca ka marrë rol shtetëror që lidhet me perspektivën e Kosovës, duke qenë se zoti Shala, nën kryetari AK-s, u emërua koordinatori i dialogut në Bruksel. Ne po punojmë bashkarisht për zbatimin e marrëveshjes për menaxhimin e integruar të kufirit dhe për hapjen e zyrave ndërlidhëse në Prishtinë dhe Beograd. Si dhe do të kemi angazhime të tjera. Vullneti ynë është i dyanshëm për të bashkëpunuar me një partneritet më të gjerë, deklaroi kryeministri. Edhe lideri i AK-s Haradinaj nuk dha një përgjigje nëse kushtozonte marrjen e postit të kryeministrit me pjesëmarrje në koalicion. Sipas tij, marrja e përgjegjësive edhe atyre qeverisëse është një proces. Ne kemi diskutuar për disa tema dhe më pas do të vijojnë diskutimet për çështje të tjera, deklaroi kreu i AK-s.